Në 24 orët të fundit janë testuar 238 qytetarë të dyshuar si të prekur me COVID-19, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 8 qytetarë të Shpërndar, në Tiranë 3 raste, në Kruj 2 raste, në Shkodër 1 rast, në Fier 1 rast dhe në Kamës 1 rast. Në Tiranë 3 raste, në Kruj 2 raste, Shkodër, Fier dhe Kamës nga 1 rast përkatësisht. Në Shkodër vazhdon të regjistrohen raste të reja të personave të infektuar nga virusi COVID-19, nga 10 tampone të dërguar në Tiranë një ditë më parë, një prej tyre rezultoi pozitiv me koronavirus, rasti i përket bashkëshortit të pacientës të konfirmuar pozitive me COVID-19, një ditë më parë në Shkodër. Shau i sill smalsi e madhe po vion punën për ndërtimin e rezervareve të rinj të ujësillësit të Koplikut, në mënyrë që ky investim shumë i dobishëm të kryhet brenda afatit të përcaktuar nga qeveria. Qendra pikës turistike të Zogajve ka ndryshuar pamje përmes sistemimit dhe ngritjes së një terreni që do të shërbejë si kënd lojrash për fëmijët e këtij komuniteti, por edhe për vizitorët potencial të kësaj zone. I gjithë sheshi është ndriçuar, duke krijuar mundësi frekuentimi edhe gjatë mbrëmjeve për të shijuar panoramën e mrekullueshme që ofron liçeni i Shkodrës. Transporti urban brenda qytetit dhe ndër qytetas vazhdon të jetë i bllokuar nga qeveria, ndërkohë që ky transport mund të kryhet vetëm me anë të taksive, por për qytetarët të cilët duan të shkojnë nga Malësia e Madhe në qytetin e Shkodrës, kjo është një kosto shumë e madhe. Në fuqi ndryshimet në kodin penal të miratuara nga parlamenti gjatë seancës së 16 prillit. Ndryshimet kriminalizojnë për herë të parë thyrjen e karantinës në kohë epidemie, si depresionin psikologjik ndaj antarëve të rrethit familjar, ndërsa rrisin dënimin deri në 3 vite burg për dhunën në familje nga 2 vite që ishte.